më kotu gëzon juve, po? Sepse bardhi në Amerika herdi, që ju të bëni më leshelise, që jeni bërë, si pas dëshirës të dhe, dhe më në fund, yeah. Të përfundori për faqin e Zezke dhe emrin ja humbët asaj partijës, se ju ku emri, emrin e Kapasha, emrit ja humbni, janë dëshira të këtyra në tregim, kjo është politik, kjo është dëshira të këtyra në tregim, ta një të gjojmë të tregim, mos u mërzit, ti do t'i këtë për tregim, po nga e diti këtë? Po ja pas sot e prej i parë, e pam zgjedhjet 14 maj. Po tani u sot sot nga e pe. Na e pas sot. Çerdhja ishte për leshëni. Si? Po e pa e pas sot unë edhe na deklarim me ti bëri ai. E pas sot. Ai thash po do të bashkohet. E pas sot. Po, edhe kur vajti atje, kur vajti në parlament. Po deklarimi, ri deklarimi çfarë tha? Po dësh e bashkuar. Mbasi ju a porta, mbasi ju pa. Kjo janë dëshirat e këtyra në tregim. I daje do shikosh në datën 20 shkurt. Tregoj këto, tregoj. Në 20 shkurt do shikosh një urgan të madh popullor. Edhe pas mesazhet që dha. Edhe i tha Ramës oj dut. Edhe i tha Ramës oj dut. Oj dut. O Rama oj dut. O shoku tigrit. Kush tha? Bardhi. Kaq tha. Jo i tha, to ulërima si jeni ulërima. I thoshin, "Je llogari për tigrin dhe aj dutin që ke bërë bashkë me të." Po edhe thuaj tamam. Po pe çeni para meta, çfarë mendimi ke para meta? Po ja, po ja mendimi ke para meta quhen këto. Nuk fal mendimi ke para meta. Se është me bardhin ai. Kurse mendimi parlamentar ai. Ti është me bardhin. E di do. Hajde tulem. Ja ja ti jo argumentet e mia. Ja ti them mendimi parlamentar. Dëgjoj kush është mendimi parlamentar. Dëgjoj faktet e mia. Dëgjoj bazën ligjore. Dëgjoj, dëgjoj se sa halle populli kishte sot. Por nuk halle populli kishte sot, se ishte ën. Me ta bëfsha e ta bëfsha. Jo, jo. E ma bëfsh. E di çaj se edhe jurist. Keni këto po si. Edhe jurist, edhe jurist. Sot. Po se jam jurist, sot. Nuk e pëlqej rrugën e ma bëfsh ta bëfsh. Po jo, jo. Jo, jo. Këtë dini ju. Do vetë ata i thanë ama në mbledhje kryesisht në CMS i tha. Qyshë? Po çon si gama po çon po si do që bën krim sot, po ju pa i thot po ju i thoni Berishën se sot sot ose se thoni Berishën se po se merit se po meriton se është në shtëpië e ka bër afërën të dukshme Ameta edhe ka 101 afëra të bëra apo jo foli mirë Ameta apo jo si Ameta foli mirë Ameta Ameta foli një lloj siç flet Gencëruli. Do me thëmë, po ka qenë sësë kërëministrë, mori, i dyti, pasamë. Po një loj, mori, se me Gencërullin e filloj, nuk është problem. E filloj dhe e përfundoj. Dion, ti të regoj që të përqevë Ameta apo jo? Po fare, mori, se do azil politike dhe bërë një idiotësira kompleta. E ka marë, e ka marë, e ka marë. E ka marë, e ka marë. E ka marë, e ka marë, e ka marë, kur që kërë të për e zverë. Ta them parlamentarizmin e këtije, di qash parlamentarizmin sot? E di qash? E qare është? Kryetarja Gjukatës kurse Tusi doli tha, është e pa imagjinushme që mandati Olçat Gjaçkës rri një vit kërkesa e mban Lindida Nikola kryetare ku vëndi dhe nuk vjen te ne. Po çon si e kupton nga çaj. E kupton çaj. Po çare shom. Jo, kjo është. Po çare shom. Çfarë do të thotë? Ik tani shiko parlamentarizmin tani. Shiko. Aha. Ik shiko parlamentarizmin tani. Kjo justifikon. Ik shiko parlamentarizmin. Po mirë mo këto si kapni juve. Juve në vend të kapni këto ju kapni urat e zjarrit. Në vend që të kapni këto. Në vend që të kapni këto. Ju kapni flakadanët more. Ju kapni. Mos kapni këto. Po kapni atë që duhet kapur. Po Brisida dhe Brisida. Kjo është e keqe juaj. Prandaj keni shkardhën këtë preferencë.